Po, masi Nari muhabetin a petë pështumë. Jo, nuk jo, është mora, me pështu. Jo, mora, i thësha, i thësha, që se kore po, shanë, debat, pi hey, nervozës o dredhë këtë qëto. Nuk mund është me lanë se s'klanë mërenzia, kur s'ki faj, se une kur s'kom faj nuk nalë, unë me babën të emë, me nonën të emë që i këmë, më kanë lindë, më kanë rritu në debatoj, kur nuk është dishka në regu, nuk jalo kërkujna. A i përsërit amo musmanin, kur ta tani une kom fajnë se s'kom niske, një maje për veti, une s'un përzina t'ju anitë t'ju asnitë. Por se amon te kisha o ngërdenimin. A din të shëkon të fajtore. Po, unë edhe më konë, më së më vjeni nati, jo, jo, amaj... kur ta bëjën denimin për vete, unë e hoj vetë. Nuk të në tijke të sfajet. Po, dhe që për shëto po thamë. A i pësë smonë me një ose me kuptu, unë si thash, një herë për ledzoj, mësë për ta ledzoj. Albion se kumë një amon me përsërit, është në regullë, më më ta përsërit. A më jo më që ti pik pik hajet me më thonë matje, duhet me dit njëri që është me interpretu, me zbërthy, me... Shka është taj zbërthym? Lejete më së... Shumë mirë e ke thonë, aja qika e pas ka kry, e shesh aty, aja ja e ka kry? Shko fëtë ja gjumë se tani të kërkojnë ty për fitës. Kush më i gjumë? Na të zavendsojnë, unë të zavendsoj ty, kush është? Juvi, i thamë Azemit, Azemis, Azemi hajla o s'ka hi. Ju kene punu, ju kena më i zavendsojnë. Unë si pësë pojnë Azemi, a i tjetërëve që është tunet, aty? A o tunet, a është e... Po e ka kryu për avnija, e ka kryu, s'pe di Azemi pëse. Avnija e ka kryu për atë, e unë e për ti, a më pëse për në atë. Po Azemi o tunet. Mëra Azemi këni në është, në trokë është e avnija. A e të po. Azemi është, avnija e ka kryu. Po që ka avnija që e ka kryu është në trokë. Po nuk e di pëse ka hypë prapë. Po të e përse të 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 përse. Te në në mbulje, o ka që jote shkjo e leku? Më tja? O ka që jote shkjo e leku? Po. Ta veshë që i kësa të pitë cigare? Më së tamin. Se asë, kësa shku dhe me botu, shpëllu me kërësa të një. Se njëf në në të amesh, pa shanë një, a pi kërë u ka me vogër të baba i vetë. Qëpar mu shanë nga jute? 66. Mashallah. Elve kam në në të mbulje me. Qëre? Bobën e kam haji. Vetë jam punë në qobe. Kur është punë asë e këto së mënë është me rajtë. Edhe me doshë së mënë me rajtë se jenë kamera, se cilën hapë që e bëna, bëdin. Edhe debatati mundë së më pëndohë, kur gjë se na kena me debatu këto, kjo është veçvillimi. Une me ty, ti me ato, tjetëri me tjetërin, a më mësë mëno me ullë tjetërin, po është veç me qitë vetë në mirë, se nuk shkën kështë. Veç pak të përgëzoj për një sene që je shumë femën e fort, me karakter. Edhe një burë, koftë, profesora, shka dush, ti se le më t'ullë, yeah. Të përgëzaj, për në këtë njërë të përgëzaj. A kë nuk pe pranan, nëse i thëtë vetës burë, pranu e burë, ki gabu, ki gabu. Ku i ka shku menja këtina, shko ki zhurmës, po qëfar zhurme, te i kon të ledzu, këti nga kon të të ngutin. Ta një ajpove, kur erë të kjoj prapë me zartë, ta boni kishe... Vesh mos me kalu të ofendimi, se i thash... Une me ofendime nuk e ofendaj, se mua dhe merë keq me t'kallëzu drejt mushti, po une kur është që sësh ashtu s'moj me lonë vetën. Pasha zotin nuk jam njeri që ja bëjt pa drejt i kujna, adhen kështu... S'mon është pe dashte, s'dashte jenë për cilët kamerat se cilën hapë, se cilën fjallë. Ata publiki i shef krejt, nuk jenë budallë, as një. Ti mund është të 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 nditën mu me më thonë anena gnena, po sa në që shifën të janë, nuk mund është ti me thonë, e thash fjallën, u hek, u prek, jë pjesë dhe... Nuk bën ashtu, veç me qitë vetën ma mirë, është në regullu në thash, s'ke një, s'ke kuptu, pëse nuk tha Albion se kum një ose se kum kuptu, une nuk i ka me shku, shkova dhe kur që kërkujna. A e kuptu të krejt u qutë mi lypë kamerat se u kuptu ajo punë. Une si kom fajtash, une s'mi me thonë t'y kastriat, përqendroj e vëmendjem veç të one se që tash të kena dëtyrën. Kur s'ti s'don vetë me ngu kur... Ja. Qëre? Edhe i thash avnijës, Azemit, thash Azem. Pse se keni mbyllë për fillimit? Onë të posha ty, të ishe mundur hy, hy ke pupa, folke, aj folke, aj folke, thash shpelon ketë. Jo, e po tani ku dojtë e pjesa me topa. Unë pikur kum hinë që të shpi, kum thonë, nëse unë debatoj për ty me një problem, që për që të bukin atë të debatu? Unë e nuk dalë më të dje topi, historia me letër me këse. E ki që të problem burë që ti dhe në fondë edhe ku që kërkujna. Ski nevoj të mi mashtime më bo krasi me topi,
letra, buka, anena knena jote, ish, më zdel, është e njejta, nuk është e njejta, aja ka shku mo. S'ki nevoj me shti atë në list. Në kofsh njeri që shdo, që je për debat e krynë dhe në fond që ato që e genis. Jo mi shti sa në qosha, vatëse. Se di.